Për hajë pavarësia kështë. Më shumë o pa mos. Oj, grue, për 5 minuta e du bukën gati. Me rastin e pavarësisë të Kosovës, Nimi TV ofron 30% zbritje. Oferta zgjat nga data 17 shkurt deri më datën 1 mars. Bravo, Pirolla Jokoft. Qashtu, magnat zemrë për pavarësisë zbritje. Rënofshi. A, Kosovë e Shqipni rënofshi për jetë. O, babosh, veqira më t'kallu që u bo buka. Ani s'ka që u bo buka? Pa e qëtu? Më t'ga bo kuna me i kallu që më dhune të kësy. O, ju, babosh. Edhe kallu e kejt kusherinave edhe shoqet që Nimi TV kishtë zbritje për pavarësi. Bo, babosh. Po, ranonës. Falim dirit, babosh. Ec! Për më shumë informacione, vizitoni faqen nimitv.com.